Ur këtëm përsëri në këtë transmitim të drejt për drejt, në këtë pjesë do ndalemi dhe disa nga lajmet kryesore të ditës, por fillimisht duat kalojmë të titujt, më pas do ndalemi edhe të lajmet. Kryebashkiaku i Rogozhinës Edison Memolla merret i pandehur nga SPAK për korrupsion në zgjedhjet e pjeshme të 6 marsit 2022. Ai akuzohet se ndërhynte te OSHE-ja që të mos ndërpriste dritat për debitorët në kohë fushatë. Kaos i shkaktuar nga Berisha dhe deputetët e tij në kuvend bëri që seansa plenare të dështojë. Ato vijuan të qëndrojnë në sallë ku automatet e dritave ulën duke paralajmëruar betejat e ashpra nëpërmjet llogarive në rrjetet sociale. Me kërkesë të PS-s u përjashtuan për 10 ditë 26 deputetë të opozitës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka takuar në Tiranë këtë njëjtë Kryeministrin Edi Rama, vet Haradina i ka postuar disa foto nga takimi dhe shkruan se është diskutuar për sfidat e Kosovës dhe procesin e dialogut. Banorët e Dukagjinit mbetën në izolim prej një jave pasi rruga e re e hapur së fundmi ishte bllokuar nga rënja e një masivi me gur. Në kantier mbeti vdekur një punëtor ndërtimi, ndërsa aksi vijon të mbetet i bllokuar. Kryebashkiaku Besi thosë se po bëhet një projekt i ri gjeologjik e se banorët duhet të presin 20 ditë. Të ardhurat e mbledhura gjatë 9 muajve të këtij viti janë rritur me 51 miliard lek në krahasim me vitin e kaluar. Ndikim pozitiv kanë dhënë thuajse të gjithë treguesit fiskal përveç TVSH-s që është në rënje, duke dhënë sinjale për një reduktim të konsumit. Ndihma për Gazën do të fillojë televizi përmes vendkalimit Rafah me Egjiptin nga kjo premte, thanë zyrtarët e shtëpisë bardhë. Pritet të kalojnë 20 kamion me ndihmë, por sipas OKB-s, banorëve nevojiten mbi 100 kamion të tillë në ditë. 22 tetor Tirana do të mikpres për të 7-in vit maratonën e Tiranës, eventin më të madh sportiv në kryeqytet. Të vit marrin pjesë mbi 4000 vrapues nga disa shtete, ndërsa policia ka marrë një plan masash për funksionin e gares.